Mos haroni, kemi një kanal zyrtar në YouTube ku ju mund të shihni performancat e çdo mbrëmje, që nga audicione dhe deri tek nata e sot me live show 9, mjafton që të klikoni linkun www. Kujdes, www.youtube.com/X Factor Albania e gjitha bashkë. Pra dhe njerë, www.youtube.com/X Factor Albania dhe shihni në këtë mënyrë të gjitha performancat live të mbrëmjes së sotme dhe jepni votën tuaj jo vetëm në 55005, por edhe në faqen tonë në Facebook në sondazhin e publikuar aty.